Në këtë momente ju vini nga fitore të rëndësishme, siç ishte ajo e Gostivarit dhe e Vrapçishtit. Po nga ana tjetër, jeni dhe në disa turbulenca të brendshme partijake. Si do të ma përkufizoje momentin politik për Arben Taravarin si personazh, po edhe të aleancës si subjekt politik? Mirë, Aleanca për Shqiptarët 2017 herën e parë doli në zgjedhjet lokale dhe në atë kohë mori 3 komuna, Gostivarin, Vrapçishtin dhe Bogovinën, por fitoret ishin në të gjitha komunat më pak se 1000 vota, diferenca, dallim. 2021-shin, Aleanca për Shqiptarët mbijetoi dhe vazhdoi të ekziston si parti, përsëri me bastionet e veta me 2 komunat, me Gostivarin dhe Vrapçishtin. Atëherë Gostivarin e fitoi me 5700 vota diferencë, kurse Vrapçishtin përsëri ndër 1000 vota diferencë. 2026, 11 janar, Aleanca për Shqiptarët i mbajti bastionet e veta, edhe Gostivarin edhe Vrapçishtin. Në Gostivar fituam me diferencë prej 8000 votave, domethënë 2 fish më shumë se sa kundër kandidati, duke marrë parasysh në anën e kundërt ne ishim BDI dhe Aleanca për Shqiptarët dhe në anën e kundërt ishin të gjithë partitë tjera. Maqedonas e Shqiptare, Znam, Levica, VMRO, Vlen, Lëvizja Arbëria, Ziadin Sela, Mendu Thaçi, krejt çfarë ekzistojnë. Edhe i fituam me diferencë prej 8000 votash, si asnjëherë më parë, dhe në Vrapçisht, përsëri AKI, BDI dhe Aleanca për Shqiptarët, fituam me diferencë prej 2500 votave, do më thonë gati se 2-1, që ishte fitore madhështore si asnjëherë e Aleancës për Shqiptarët. Natyrisht, çdo herë tek partitë shqiptare në Maqedoni, çdo dalje prej qeverie, çdo largim prej qeverie kushton. Kushton me njerëzit të cilët prioritet e kanë koltukun dhe të cilët nuk mund t'i shkëpusish prej koltukut. Nolin apo i quante koltukofagët. Kështu që unë mendoj se substanca kryesore e Aleancës për Shqiptarët është këtu, i mbajti bastionet e veta, ka strukturë relativisht stabile, nuk them shumë stabile, por çdo fshat dhe çdo qytet ka strukturë të organizume, e cila tash duhet të ripërshtrihet dhe të riorganizohet.